Një në tre fëmijë në Shqipëri, sipas të dhënave të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, vuan nga skolioza, deformimi shtyllës kurrizore. Mjekët thonë se pandemia ka shtuar rastet. Fëmijët gjatë pandemisë patën një izolim total, si të gjithë ne pjesa e karantinës, nuk patën aktivitet fizik. Ata fëmijë që të paktën i kapi periudha e rritjes së menjëhershme, besoj se duhet të kenë probleme. Gjatë pandemisë fëmijët kanë luajtur 7 deri në 8 orë me telefon. Shkaqet janë të ndryshme. Nisin nga çantat e rënda që fëmijët mbajnë mbi shpinë e deri te mungesa e aktivitetit fizik. Çantat e klasë parë, për shembull, janë shumë të rënda, duke u shtuar edhe anglishta. Anglishtja u shtua fletore punës, u shtuan sepse fëmijët të klasës parë mund të marrin edhe një ushqim me vete, mund të marrin një shishe ujë, pozicionimi, qëndrimi sipër telefonit, të gjitha. Po ashtu edhe pjesa e mungesës së aktivitetit fizik. Tjetra është pjesa e obezitetit, pjesa e ushqyerjes që është shumë e rëndësishme që të gjithë. Më e prekur është grupi mosha 10 deri në 15 vjeç. Fation Hajdari, fizioterapist, këshillon prindrit të jenë të kujdesshëm ndaj fëmijëve dhe t'i drejtohen mjekut nëse vërejnë shqetësime. Do të sugjerohet gjithë prindërve që të bëjnë një vrojtim të fëmijës së tyre të paktën për një orë në ditë në kushtet e shtëpisë. Si qëndron i pozicionuar ulur në karrige, si qëndron ulur gjatë kryerjes së detyrave, si qëndron ulur kur luan me telefon. Sipas të dhënave të institucioneve shëndetësore, në Shqipëri rezultojnë të diagnostikuar me skolioz mbi 800 persona.